Kryeministri grek Alexis Tsipras do të zhvilloj vizitën e paralajmëruar në Shqipëri në ditët e para të prillit të këtij viti. Edhe pse data e saktë nuk është shpallur, ministri i jashtëm Nikos Skocias tha se kjo vizitë do të realizohet pak para Pashkëve Ortodokse, që janë më 8 prill. Gjatë një interviste në televizionin publik RT për negociatat me Maqedoninë, Skocias është pyetur edhe për marrëdhëniet me Shqipërinë. Pakor pasi kishte deklaruar se çështja çame nuk ekziston në negociatat Athinë-Tiranë, shefi i diplomacisë greke ka dhënë një detaj më shumë. Pala shqiptare shtron për diskutim, pala greke thot nuk e diskutoj dhe aty mbarojmë. Në intervist, ministri jashtëm grek ka dhënë edhe një detaj nga takimi javën e kaluar ku si pas ti kryeministri shqiptar Rama propozoi që pala greke të përgatis libra për fëmijët e minoritetit grek në Shqipëri. Zoti Rama na bëri një propozim shumë të mirë, duke na thënë që në vend që të përgatisin ata libra greqisht, ta bëjmë ne. Besoj se është një propozim shumë i mirë të përgatisim libra të shkruara posaçërisht për fëmijët e minoritetit grek. Besoj se është një hap tjetër përpara. Ministri i jashtëm grek u referua edhe rishikimit të teksteve shkollore duke thënë se Komisioni Përkatës funksionon prej kohësh dhe se pala shqiptare është e angazhuar që shtatorin e ardhshëm të ketë kryer korrigjimet e nevojshme. Ministri i jashtëm grek u shprehi sigurt edhe për mbylljen e çështjes së paktit detar duke deklaruar në mënyrë të prerë do të bijem dakord.